Burdushi na tregon pak detaje për jetën dhe karrierën e reperit kosovar Bim Bima. Po, kjo është shumë djali i mirë, djali famshëm. Shumë ka arritë sendet veta në karrierë. Po, disa vite fundit ka pas disa probleme të lashe edhe në aspektin e gjithësisë. Po e lidhi. Po, të fundit, është disa nervoza, shqetësime, po, në fund, i arritë. Kur e tek, e ka një veti veçan tekjes, kur donë e sfidon një probleme dhe krymë një punë. Burdushi i madhë. Qëta dhe i qëtash e ki thonë, s'ka qitë vetit veçantë kër e pik i krytë tonge ki. O shumë energji, ha. Ka dhe fatë këj person. Big Bima, pitojnë? Bim Bima. Pa. Anë më bonit madhë. Qëtë send, unë di për shdo send me të regu edhe ma gjatë, pa nuk uzojmë i me i ma detalisht. Pse se sa njëri, a? Keni. Një femen që i pëmden për asyve ti, ka pas disa probleme me ta, nga të smime, ta është përsëri, është afruë. Ato e për Bim Bimën, si shkurt. Qikjo me femën pak e dëshem të më doka, se probleme u këthy, u këse. Ky është shumë i zjartë edhe ky pëntor i madhë. Una? Ky si vjetë, kanë edhe këta një biznis në familje, kanë bereqet shumë, si vjetë do të kene edhe disa ca biznisit me disa sfida, po doja kalojnë disi, me vonë do të arrinë edhe ky, një sukses më të madhë. Tjetër? Për qëto biznisin e familjes, qëto hala nuk për marrë vërë se e këna familjen e madhe. Me shku, nuk jom shku. Se nuk kom qef me një sene mas pari për të ardhmën tem. Për të kalumën, më kondi kështë që ta lexën të kalumën, okej, bojnë afore, keshën bashkë, po për të ardhmën, mos e prekë. S'kom qef me ma qelhe, s'kom qef me pas zi. Bardhë, ko që qëfare do që është, letështë. Po, kom pas kësi raste me astrologe, si që qelin letra, po në shpem kon të najt me të shpis. Hajt po t'i qelim, hajt qeli. Edhe qa ka dit me thonë ajo gruja, unë jo me të shtang. Edhe pi atëheshtit kom thonë, o, as letra, as kime, as kur gjëheq, mo. Mirë është ti marrë versenet se s'pëm do këtë interesant. Ani mu kur ma bujmë, po të shohim me kofera, me pare. Okej, okay, ku në aeroplan ato pare, a ku? As këngëtarja Zanfina Ismaili nuk i shpëtoi parashikimeve të Burdushit. Edhe pse me shumë stres e adrenalin, Zanfina me shumë vëmendje shikonte dhe dëgjonte teksa i fliste për jetën e saj. Qa themë, kjo Zafina Ismaili. Zafina Ismaili është ndërfemnat më seksi në Kosovë, gotë të cekja të fjaliqit kur se kom cek, e dojnë rinia, e qmojnë shumë. A është një femën tepër guzimtare për çdo aspekt punës, veprës, edhe është shumë nervozë, është shumë e fështirë, është kur donë edhe kjo i realizonë gjitha të ndrat e veta. Dhe këtë fundit, pas disa probleme, familjare që i më kanë, i kanë kalu disa sfida, egzistojnë shumë magjitë ta në familjen e tëmve dhe jenë nga fati ashtu të mbyllura me magji, së kur lori edhe pak, dhe kështu që ka pas disa oferta raste, propozime, tash është me një propozim të ri, është me një person, është një kontakt shumë i mirë për ta. Mund t'jetë një dashë shumë i mirë për ta. Sa i përket Zanfines, nuk ka menduar fort të ketë biznes, vetëm kjo i dëshëran që të ketë shëndosh edhe të ketë lëmëtorin e jetë. Ekziston një financim tash nuk po mujmë, ka sigurisht motra, nga familja, po mirë. Me biznise nuk jenë aqë të Zafina, po shi që jenë duke e kaluar mirë, një jetë mirë, sa i përket biznisi. Unë ndëgjova krejtë. Qka tha, po mendoj se ko gjanin pjesë të madhën nuk janë shumë të sakta, do me thonë për mu se disa për karierë janë sakta, po në nuk e kësha qujtë vetën shumë guzimtare. Do me thonë kjo është e para, e dyta, ato pjesë për jetën private, ajo kje dikon së përdi nështë 95% gabim, se une nuk kam pas propozime për martesë.
nuk jam duke mendu diçka tillë me bo. Statusi është, jam e është qysh ka qenë, vazhdan me qenë, unë e jom deklaru ma ti për këtë punë, nuk shë apashef mi i fejlit ma nëna, po nuk po di, unë personalisht ma për para, ka ndodhë me këqyrë falën, filxanin, apo letra, diçka tillë, po kom pas shumë dëshprime nga gënjeshtrat e faltorve tillë dhe nuk shkoj mo. Po mirë që e keni pyetur edhe për mua. Por ajo e cila e përjetoi më shumë fallin e saj ishte këngëtarja Lori. Stresi, kureshtja dhe adrenalina vëreshin tek sa ajo bëi gati për të dëgjuar hoxhën. Lori, shumë është energjike. Pasionet e saj shumë ka punue, edhe pse është energjike, po bën për punë vete. Tepër energjike për punë për karrierën e vet ka luftuar shumë. Disa kohë të fundit pas ka pas të lashën e familje, pas ka pas babën së murë, tash është më mirë baba ti, një lindje shumë shpejt në familje në saj do të një nga një nëse. Saj përket dashurisë, ka pas një karierë kja, një kohë është ndapë e ti, me disa pjallë dhe kështu që tash për momentin është si beqare, nuk ka për momentin. Pashe ke qëmë po. Shumë e vërte. Oshte pik nervos ka pak, po shumë shpejt kthehet. Dhe kështu që është dashuru me çdo meç, është energjik për çdo send. Kohë të fundit ka pak ka ca dhimbje koke dhe pas shpinjës e ka një dhimbje, shpeshere nga cmon, po e i kalon. Kam. Saj përket biznisit e Lori, i ka disa... E ka një biznis të mshefur dhe kështë që është duke punuar këtë vit me një realitet shumë mirë edhe në punë të spotit vetë muzikës, po edhe një biznis shumë shpejt do të kuptoni gjatë verës punën e saj. është duke punuar, ashpër, do të arrini një punë të mirë të bereqetit saj. Sinqerisht më kalëm pa fjalë, ka rënqedhë si të thush edhe unë zakonisht si besoj këtyre gjërave, po me të vërtet, shumë gjërave ja ka qëllu. Për shembull, ja ka qëllu që unë jam me vërtet energjike, inatçie, do më thënë nuk e kam inat kërkënd, po e kam atë, do më thënë inatin vete, që pëse më s'ta bëjdo unë këtë gjë, dhe mundohem gjithmonë me bë gjona, do më thënë me punu vetë, me bë gjërat mira, normal nuk e di se sa e arri, po gjithmonë jam shumë këmbgulse për atë që bëj, edhe energjike normal, kështu që ja ka qëllu. Ka shumë habi që shë ka gjithë për babin, se babi ka qenë më vërte goxha pa qef, tani është shqyrë zotit është mirë, edhe për një lindje që nusë ja vlajtë më të vërtet ka lindë. Nuk po mui më beso. Indodhur për balë të papriturave, që kanosin edhe vetë eksistencën e familjeve, fiseve, apo popojve të saktuar, ishte njeriu, ai që me dëshirën dhe kujdesin e ti, mundohi që të eviton të fatkesit dhe të ndishte rrugën për të arritur deri tek njohja e fatit. Misteret që shoqërojnë besytnit, vazhdojnë të ndikojnë për gjatë shekujve në zhvillimin shpirtëror e kulturor të popujve të ndryshëm anë mban botës. Tradita të besytnive ruhen akoma në popullin ton. Kuptohet që çdo besytni në besimet e popullit ton rënjat i ka në traditat e trashëguara për shekuj me radhë.